Të nderuar teleshikues, përgjatë 17 ditëve, po aq sa ka zgjatur protesta e studentëve bashkë me gazetarët dhe kameramanët e Ora News, kemi raportuar minut pas minute live, por edhe në mënyrë profesionale gjithçka ka ndodhur nga sheshi ku të rinjt shqiptar protestuan për një arsim më cilësor. Studentët i qëndruan larg politikës, por nuk i qëndroi politika larg. Ndërkaq që ata i qëndruan larg edhe kryeministrit që kërkoi një dialog të padëshiruar dhe të papranuar prej tyre. Protesta më spontane, por edhe ndoshta më popullore e këtyre 28 viteve të fundit është mbyllur me palët që nuk lëvizën nga istikami. Do të flasim edhe sonte për protestën, siç kemi bërë çdo mbrëmje përgjatë 17 ditëve të fundit, në një moment reflektimi, por edhe analize për atë që u arrit apo për atë që duhej arritur. Dhe unë ju uroj mirëseardhjen më njëherë në studio dy pedagogëve, zonjës Majlinda Keta, mirëmbrëma dhe mirëseerdhët, dhe profesor Romeo Gurakuqi, që është njëkohësisht edhe deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Duket sikur u shua protesta, kaq ishte idealizmi i të rinjve shqiptar? Mendojnë për festa 2 javë, apo mendoni se protesta do të rikthehet fuqishëm në datën 7 janar, sikurse u deklarua? Unë nuk besoj, problemi mbetet aty tek deformimi i sistemit, tek le të themi shtypja dhe mosvëmendja sistematike e qeverisë për zgjidhjen e një mend të problemit të arsimit të lartë në Shqipëri, por edhe arsimit parauniversitar, që janë të ndërlidhura, është pjesë e të gjithë krizës së sistemit institucional dhe politik që kalon Shqipëria, dhe ajo nuk mund të jetë një shkëputje nga gjithë kriza. Ajo shpërtheu, le të themi, në hallkën më të pambrojtur shoqërisë shqiptare, pikërisht tek studentët, dhe çdo revolucion dhe çdo përmbysje nuk duhet harroni ka lindur nga një taks. Edhe taksa, tarifa e një përshkollimin e fëmijëve të një populli të varfër, e vendosur me atë arrogancën sistematike që deri në këtë moment kishte ecur dhe kishte arritur të përparonte tek studentët, tek pjesa më rezistente edhe më pafajshme shoqërisë. Ajo ndeshi le të themi një fortesë që nuk mund ta kapërcej. Ndoshta le të themi fundi vitit largimi një pjesë studentëve në familjet e tyre për shkak të pushimeve dimnore duket sikur amortizon situatën, por unë nuk besoj. Problemi do mbetet aty. Qeveria synon që ta mbaj problemin tek 8 kërkesat, por në fakt 8 kërkesat shprehin jo vetëm një karakter ekonomik, edhe një karakter, le të themi, zgjidhjes së problemit të universitetit, por janë kërkesa të cilat kanë një objektiv të qartë, jo nuk mund ta quaj politik, por në analizën fundore të gjithë problemit është një problem politik që kalon Shqipëria edhe shoqëria shqiptare për shkak të arrogancës sistematike të përdorur nga kjo qeveri. Po, zonja Keta, ka qenë në fakt një protesta apo një pakënaqësi masive e paralajmëruar nga ju pedagogët e universiteteve publike që 4 vjet më parë kur u miratua ligji për arsimin e lartë. Ju keni qenë pjesë e asaj linje pedagogësh që e kanë kundërshtuar atë. Unë do të rimarrë një herë atë pyetjen tuaj të parë për të dhënë një vlerë që protesta, edhe me këtë lloj kushti që u shkëput në mbyllje të këtij viti për të rinisur vitin tjetër sapo rifillon vazhdimësia e vitit akademik. Ky është një argument më tepër që protesta e studentëve ka qenë protestë e studentëve. Nëse do ishte protestë e politikës, politika ka rregulla të tjera, luan me amplituda të tjera. Që do të thotë, neve sot duhet jemi mirënjohës edhe për mënyrën se si po protestojnë studentët. Së dyti do të thoja që është protesta e parë ku pjesa femërore ka qenë majoranca. Dhe kjo është një arritje më vete. Që do të thotë, auditori ashtu si ka ato raportet në të vërtet, ku në universitetet tona dominojnë vajzat, po ashtu edhe në pjesën e protestës ato qenë protagoniste të protestës. Megjithatë, unë mendoj që ishte një protestë pa gjini, pasi të gjithë ishin një, studentët ishin një. Jo, unë tani do të shoh ashtu si ju e nisët pyetjen tonë për të parë pak nga larg. Së treti ishte e pritshme. Ishte e pritshme dhe do të arimerja argumentin e profesorit, ishte e pritshme kur pikërisht u takua me pjesën ekonomike dhe testoi, ishte lakmusi i të ashtu quajtur smirqënie në familjet tona. Në momentin kur studentët e arkitekturës, atje që zana filla, kapën VKM-n për kace të muajit maj dhe lidhen me pjesën pikën 3 të nenit 98 të ligjit, ku ato do të rifaturoheshin për varësuar nga numri krediteve për të ripaguar shtetin, pikërisht ky që e indicia që tha që
për të ardhur në koherencë me mendimin që ju tha, të gjitha ato vërejtjet tona, të gjitha ato opinione, janë botuar qindra flet nga gjithë pedagogët e universiteteve publike që nuk u konsideruan me arrogancë nga qeveria. Dhe letëm dalemi këtu, zonja Keta, nga universitetet publike. Ju, profesor Gurakuqi, në fakt keni punuar në një universitet privat, dhe në fakt një pjesë atyre pedagogëve që punonin në universitetet private, punonin edhe në ato shtetërore, por ndoshta edhe për shkak të konfliktit interesit nuk u shprehen kundër ligjit për arsimin e lartë. Unë do them që reformimi i sistemit universitar shqiptar ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e forcave universitare e profesoratit, të cilat në mënyrë permanente kanë kërkuar një reformim, një thyrje të kastave, një vendosje të barazisë së sistemit, një mbështetje gjithnjë më madhe nga ana qeverive e sistemit arsimor në përgjithësi dhe sistemit universitar në veçanti me financime, një kërkesë për një arsim më cilësor, një kërkesë për të bërë të paktën një universitet cilësor në Shqipëri ku fëmijët shqiptarë të mund të shkollohen. Dhe reformimit, si reformimi vitit 2008, ashtu dhe reformimi 2015 do të duhej të synonte pikërisht këtë gjë. Është synuar, por ju do të dini që rezistenca e kastave universitare të pjesës publike, po ashtu edhe interesat e privatëve të cilat nuk respektojnë edhe legjislacionet respektive. Pra ka një mosbarazi në sistem, të dyja këto kanë bërë që qeverit të dorëzohen. Posaçërisht kjo qeveri e ndërlidhur ngushtësisht me interesat, le të themi, edhe të kasteve universitete private, por edhe të personazheve të caktuara të sistemit privat ka qeduar. Edhe në qoftë se ju bën një krahasim midis parimeve themelore të reformës, të atyre ideatorëve të cilët kanë qenë të pandikuar nga politika. Dhe asaj çfarë ka që favorizoheshin universitetet private në dëm të universitetit publik. Asaj çfarë ka prodhuar pasaj ligji në parlament ka një diferencë të madhe midis teorisë dhe praktikës. Do të thonë, është krijuar një disbalancë e jashtëzakonshme. Unë besoj që grupi reformator është shumë larg me këtë që realisht po ndodh në sistemin arsimor akademik. Dhe një gjë që më bën përshtypje është mungesa e ndjenjes tyre për të përballur me këtë situatë krijuar në sistem. Unë uroj mes tyre pasi njoh disa prej tyre dhe i respektoj që ato sot ndjehen keq dhe uroj që të kenë lënë një letër që kjo situatë do të vinte. Të bashkoheshin me bashkë ato letra që ne kemi prodhuar dhe kemi qenë kundër këtij ligji për arsye se koncepti i universitetit publik nuk ishte larg asaj kërkesës që thot profesori, se ne nuk kërkonim cilësinë, se ne nuk kërkonim të largoheshim nga praktika dhe procese të monopolizimit të shumë proceseve akademike brenda sistemit edhe publik, por me neve ndodhi ajo që tentativa për të krijuar një universitet publik të tipit ndërmarrje do të dështonte, pasi vetë qeveria ka bindjen ka dashur që dështoj. Një qeveri e cila premtoi për 9 muaj të nxirrte gjithë atë kornizën rregullatore-juridike e cila e shkeli. Në momentin kur u shkelën 9 muajt e parë, për mua ligji ka rënë. Së dyti, nëse u futëm në një askush nga këta hartuesit e ligjit nuk e merr përsipër fajin. Shumë dakord, sepse dhe këto hartuesit e ligjit vetë kam bindjen që po të shikojnë letrat finale ka 9 tryeza flitet shumë. I takon atyre që merren me këtë punë dhe mbase na takon dhe ne të gjithëve për t'i rihapur këto fleta se çfarë ka shkruar grupi reformator dhe çfarë letra është u votuar në parlament. Por unë doa të them dhe diçka, përveç se nuk u përgjigje në kohën e dur për kornizën juridike, unë nuk e imagjinoj një qeveri si mund të pretendojë të bëjë reformë kur buxhetin nuk e atashon përkundrejt reformës. Niveli i buxhetimit ka qenë konditave kryesore për të reformuar. Edhe zgjatja fazës tranzitore deri në vitin 2023, por njëkohësisht edhe aspekti tjetër shumë i rëndësishëm ka qenë lidhur me nxjerrjen, sikur se thatë ju, profesoresh, të akteve ligjore në periudhë rekord, gjë që nuk ka ndodhur. Unë vetvete kam menduar që nuk e duan, nuk e duan vetë. Universiteteve e studentëve për çdo universitet nuk është llogaritur, edhe nuk është financuar. Pra është një reformë radikale, në fakt që kërkohet financim. Mbase Shqipëria nuk ka qenë e përgatitur për një reformë të tillë. Mbase Shqipëria nuk ka pasur ose klasa politike nuk ka qenë përgatitur që të rrëzoj kastat. Megjithatë, profesor, më lejoni t'ju pyes
pyes ku ka qenë Partia Demokratike gjatë kohës që hartoi kjo reformë, gjatë kohës që u miratua edhe më pas. Përse Partia Demokratike i del në mbrojtje studentëve vetëm tani kur u ngritën studentët. Kur u miratua me 140 Nuk besoj që është një se qëndron në pyetja, sipas këndvështrimit tim. Pyetja qëndron sepse e shohim protestë. Partia Demokratike ka qenë, le themi, që në fillim në opozicion dhe ka bërë një opozitë, le themi, të plot në lidhje me ligjin. Profesore, keni votuar me 140. Dhe të gjithë pedagogët e universiteteve publike, brenda sepse mes nesh ka dhe njerëz që janë figura që kontribojnë në politikat e majta dhe djafta, kanë qenë zëra të artikuluar. Ka qenë një forum i ngritur që një pjesë e tyre janë të djaftë dhe kanë ngritur zërin me të madhe. Mua më zhdukur që ligji i arsimit lartë do hyjë në 28 vite në ato tradhtitë e mëdha të kompromisit 140 në blok dhe këto dhe kur e bëjnë si majorancë bëjnë domin e vetë, por ta bësh në 140 në blok, të shkelësh dhe ato që kanë shkruar profesionistët, të mos buxhetosh, ndërkohë në këto momente kritike ku fokusohet në gjithë backgroundin e një ekonomie të shpartalluar të familjeve shqiptare që shtojnë për ditë taksa dhe janë të pamundur për t'ju përgjigjur, unë do të thoja, kjo lloj proteste ka vetëm një gjë të bukur. Përballë kësaj politike që është kundërshtare cilësive për një akademizëm tamam europian, neve kemi vetëm disa student, masa 140.000 studentëve, e cila thot, ne duam të rrim në këtë vend, vetëm rregulloni këtë ligj. Ai ligj gja ka rënë sepse e para se nuk u aplikua edhe për aq sa u aplikua, ashtu siç duhet, e dyta nuk është plotësuar ende juridikisht, e treta ka krijuar një krisje të madhe në pjesën e financimit, një financim i cili edhe nëse do shuhet tani, do rilindi përsëri se ky është një problem permanent se Shqipëria për 10 e 20 vite nuk do t'jetë ajo që do mbaj të tilla tarifime brenda sistemit dhe në të njëjtën moment kjo lloj proteste nuk është proteste që duhet zbresit tek universiteti. Kjo është protestë që duhet drejtohet dhe ka tek qeverisja. Qeveria tradhtoi dhe ligjin që bëri dhe edhe pjesën e mos konsiderimit të studentëve si faktor në këtë lloj jete akademike. Arroganca e sjelljes së qeverisë është një shkak që do të vazhdoj kjo. Themi gjithmonë ligji për arsimin i miratuar nga Partia Socialiste, i hartuar nga Partia Socialiste nga qeveria. Jo nga 140 deputetë, konkretisht derisa nuk e çoj PD-ja në kushtetuese tradhti është zonja Keta, konkretisht juve mund ta kishit çuar të kishit. Besoj që kjo nuk qëndron, nuk është pjesë domthonë e kritikës që mund të bëhet në rastin konkret. Ne pjesa akademike kemi pasur shpresa të mëdha që ligji do binte edhe me një hap tuaj që ja u lejonte vetë ligji shqiptar për ta përdorur. Në momentin kur heshtët ju, përse heshti PD-ja atëherë zonja Keta? Unë kam bindjen që ky është një ligj i nisur në fakt në pjesën më kryesore që në 2008-ën. Tentoi 2 herë zoti Berisha dhe e solli me një ndryshim nga qeverisja e tanishme që në debatin sidomos të dytë me stafet akademike pati një tërheqje të qeverisë së djathtë. Besoj që nuk qëndron, unë kam qenë pjesë e Këshillit të Arsimit të Lartë të Shkencës, që ka marrë pjesë në shkrimin e draftit të vitit 2008, kur ministër ka qenë zoti Genspolo. Edhe ka qenë një pjesë e ekipit edhe reformator të profesoratit të vitit të 2015, nuk besoj që qëndron, por ju du të dini që rezistenca e kastave universitare, atyre që ishin mësuar për 20-30 viteve. Profesor, nuk mund të bëhe ligji dhe nuk mund të synonte cilësi sistemi. Kam qenë pjesë e sistemit të universitar publik aso kohë. Jo, ato kanë pasur një rezistencë. Domethënë ishin mësuar të në vëndet. Dekan rektor nuk... Profesor, në ton e para 2013 sa rritëm në universitete... Ligji vitit 2008 ka pasur disa kondicione që ato që u bë në vitin 2013 për skanimin e sistemit, ajo ka tentuar ta bëjë në vitin 2008. Shumë dakord, ama lulëzimi atyre universiteteve që duhet skanuar u nga ju profesor. Do të duhet, jo, më vjen keq, unë kam qenë prezent dhe e di situatën shumë mirë, e di në detaje. Sistemi i universiteteve në balancën privat-publik në sistemin e të djathtës, kapi një lloj profili që unë them
kur do studiojt si një profil turpi. Midis universiteteve dinjitoze, cilësore, u lejuan fantazma universitete. Universitete kioska. Dhe nëse ne patëm një profesor, ta vazhdoj pak një... Unë dakord me shfaqësimin e atyre që ishin mësuar të kontrollonin universitetet dhe që studentët sot janë të njëjtët sot, praktikisht, që kontrollojnë, le themi, kuporat drejtuese të universiteteve publike, që studentët i kanë vendosur në shënjesër dhe kanë qenë të njëjtët që i kemi pasur përballë së bashku me ministrin e arsimit asaj kohe të vitit 2008, edhe me gjithë ekipin reformator të Këshillit të Arsimit Lartë të Shkencës, të cilët ato rezistonin në mënyrë të papame dhe i arritën në fakt që të ndryshonin kastën e cila ndërhyri në vitin 2008 dhe që ndërhyri në vitin 2013-2015 për të ndryshuar ca nene, të cilat vendosen vite 0, le themi vitin 2009. Ama kompromisin e bën brenda edhe kompromiseve politike të situatës. Universitetet publike janë të mbyllura praktikisht ndaj riciklimit të stafeve, nuk janë të hapura për thithjen e profesoratit që vjen nga universitetet perëndimore, gjë që është një defekt shumë i madh, që edhe ligji aktual e kalon të mbyllur, edhe, le themi, kastat kanë rezistuar në mënyrë permanente, një kohë kur diferenca shkollimit në universitetet perëndimore ose në vendet e zhvilluar në raport me pedagogët që merren nga universitetet shqiptare që kanë notën mesatare të shkollës mesme 5 dhe të shkollës lartë 10, domethënë diferenca është hatashme. Pra ligji që së cilën edhe PD-ja nuk e anatemoj, ky ligj i dha mundësi që të mbeteshin po këto shqetësime. Edhe një koment të fundit, sepse nuk... Një premisë e mirë ishte 2013 filloi me një skanim dhe një pjesë e tregut privat u ripa Skanimi është tentuar në vitin 2008 dhe është debatuesit më të zjarrt që kanë patur në studio për gjatë këtyre 2 javëve, duhet ju kisha marrë më parë. Jo, e vërteta është që neve na djeg të dyve universiteti dhe duhet të thënë një vërtetë e madhe që politika është në debite me arsimin e lartë dhe do të thoja vetëm frazën e fundit. Nëse duan nëse duhet të shtensionoj kjo situatë, edhe me përkundrejt kësaj proteste të studentëve që unë e shoh nga shumë pikpamje është nga gjërat më të bukura që kanë ndodhur, unë them që përsëri tek politika duhet gjetur rrugëzgjidhja. Ligji duhet të abrogohet, amendohet, gjeni juve siç është, pasi të gjitha ato synime për të bërë një arsim cilësor. Patjetër, politika do të japi vullën finale, por praktikisht do të jenë specialistët, ato që do ta gjykojnë impaktin që do ketë edhe ndryshimi. Dhe këtu në fund debatit duke ju falenderuar dhe duke i bërë i cili është i paaftë për gjykuar sistemin që kanë prodhuar ato vetë. Profesor, Fakulteti i Shkencave Sociale ka nisur një iniciativë të 50 pedagogëve të hapur për të rifilluar për të diskutuar përsëri mbi këtë ligj. Të nderuar pedagog, ju falenderoj që erdhët. Profesor Gurakuqi, që jeni deputet, nuk ju pyeta në fakt për vettingun politik, një tjetër dështim i PD-s, por jo dështim i PD-s, dështim i kastës politike të Partisë Socialiste që drejton me krimin organizuar dhe me sistemin korrupsional që drejton Shqipërinë nga kunora Tiranës mbi kurrizin e njerëzve të varfër të Shqipërisë. Ju falenderoj që ishit në studio. Majlinda Keta, Romeo Gurakuqi.